Ndërkohë kemi një aktore në linjë në këto momente, është Altea Lazaj, apo jo, regjizore tamam, se po ti po studion për regji. Po, përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Altea, ti në fakt ke qenë edhe më parë pranishme për të folur për projektet e tua të teatrit, megjithatë kësaj herë fokusin duam ta vendosim tek një video që na tërheq vëmendjen, e cila ishte postuar në YouTube apo edhe në Instagramin tënd, vazhdimisht ti hedhe dhe video të shkurtra të gjitha atyre aktiviteteve që ti organizon përgjatë ditës tënde. Na trego diçka më shumë, si lindi ideja për të sjell një video fani ndoshta deri diku në YouTube. Atër, mediat sociale janë bërë shumë të shpeshta në jetën e njerëzve këto kohë, sidomos në kohët e karantinës, që nuk kemi ç'a bëjmë dhe domosdoshmë rrim aty. Më shumë videoja ishte një tip sarkazme për personat, dhe sidomos për vajzat, që rrin edhe thonë, o, pse mos ta bëj një video YouTube-i, unë kam një skincare timen që e bëj shumë mirë, ose kam një make-up routine. Adria, ti më kujtove tani ca meme që dalin në Instagram dhe që thonë, absolutely no one on earth, pra absolutisht askush në botë që nuk pyet, dhe dalin ca vajza që thotë, për gjithë juve që më keni pyetur në lidhje me produktet e mia. Po, ashtu është edhe... Me thënë të drejtë, nuk isha asë qëfar bëja, sepse kjo karantina në kam bëdhur gjithë dhe këtu, nuk kemi më asë projekte ku si të punojmë. Si të gjithëve, se sa veta jeni aty ju? Si? Sa veta jeni aty që të gjithëve në kam bëdhur këtu? Jemi tre, unë, mami dhe Matoku. Dhe çfarë ndodhi? Si lindi dëshira pastaj për të arritur dhe për të bërë një video i cili ama do bëj edhe publik, sepse njerëzit do ta komentonin, si për mirë, si për keq? Po, normale. Mendimi i publikut është shumë i rëndësishëm për mua, sepse kjo është dhe një nga arsye, do me thëmë sepse pse është arti, që ta shikoj dikush, dhe arti nuk është i plot pa publikun. Kam dashur gjithmonë që të bëja video në YouTube, nuk isha e qartë se çfarë content do kisha, por thjesht një ditë bukur u zjova, u lyeva, vendosa telefonin aty te parbazi i balkonit dhe thjesht fillova duke folur. Përpara se të shohim në një pjesës të vogël të videos për të kuptuar pak më mirë dhe ne dhe sigurisht dhe publiku që po na ndjek, për çfarë ke fol, do na i tregosh pak edhe me fjalët e tua, cila ka qenë tematika? Vajzat që Tematika është shumë e thjeshtë, është thjesht një vajzë naive, si ato që duan të bëjnë video të YouTube-it, që nuk e di fare se si funksionojnë gjëja, po thjesht për video të parë mendoj që të bënte një prezantim të vetes saj, duke rëndesh me fjalët e saj dhe duke treguar bipolaritet në një farë mënyre, dy anët ekstremitetet të njeriu që vije ndonjëherë ndesh me vete. I shkruar si tekst apo të erdhi kështu, a la brap, se si do të italian? Një spontan, doja të bëja diçka organike që si që më vinte. Si ka qenë reagimi që ke marrë nga njerëzit që e kam parë? Reagimi ka qenë i mirë, normale, si gjithmonë ka pasur dhe njerëz që kanë sharë, më kanë krahasuar me Megi Pojanin, ku diun... Se të kanë krahasuar me Megi? Të krahasohesh me Megi Pojanin? Se të kanë krahasuar? Po, më kanë krahasuar ku diun nga mënyra të folurit ndoshta, po njerëzit nuk e kuptojnë që ne gjithë jemi unik dhe mundohemi të flasim si të na vi, nuk është se duhet të kopjojmë dikon. Kam shumë respekt, po që thjesht unë jam Altea, ajo është Megi, kështu që... Okej, po pse mori biseda nofkën atë konjotacionin negativ, më krahasuan me, më shan duke më krahasuar me, do me thënë, pse e shajnë Megin? Ti thash që më shan, thjesht e kam për mënyrën e të folurit. A, ishte më shan, presje, më krahasojnë me Megi Pojanin. Ka pasur të shara, thash, por më kanë krahasuar dhe me personat e tjerë, më se merë në konotacion negativ. Okej, tani po. Mirë, Altea, përveç se ke hedhur këtë video YouTube-ja, pretendon në të ardhmen apo parashikon që të hedhësh video të tjera të këti formati, po themi edhe që ti ta ndoshta konsolidosh diçka më shumë kanalin të në YouTube? Po, përderisa hodha video në parë, do ketë edhe video të tjera, dhe unë po punoj për këtë gjë, do më thë normale, gjithçka do kohën e saj, sepse tani karantina po çdo gjë po normalizohet dhe ne do i kthehemi jetëve tona, por që sigurisht kanali imi YouTube-it nuk do ngelet pas, do më thëmë. Dhe vazhdonte bashkëbisedimi me veten tënde gati 5 minuta me 5 këto... 5 minuta, apo jo Alte? Jo bipolare, po dukeshe si multipolare.
Do nuk e besoj që e kam parë mbi 2000 ca veta, kupton deri në fund atë gjën edhe jam like seriozisht kishit tash nerva të shikoni dikë që zihet me veten? Mendon Altea se regjia, aktrimi do të kalojë në të ardhmen nëpërmjet rrjeteve sociale, pra do të jenë ato ndoshta promotorët e artistëve të rinj, janë aktualisht sigurisht, por që do të jenë edhe më shumë? Besoj se do jenë, por që unë bashkoj për regjitë e teatrit dhe nuk besoj që regjia e teatrit të kalojë nëpërmjet rrjeteve sociale, do të thonë mund të jetë një promovim i mirë, po jo që të bëhet nëpër rrjete sociale, sepse unë po e kaloj për momentin me mësimin online dhe funksionon, nuk po them që nuk funksionon, por që teatri aty është e bukur, teatri që ta shohësh live dhe ta përjetosh. Okej, okay, po teatri është një gjë e vjetër Altea, mund të krijohet një gjë e re. Muzika klasike për shembull është një muzikë e cila thuaj që nuk do të zvendësoj kur, sot ka të rinj të cilët bëjnë muzikë pa ditur një notë muzikore. Është ngacmim kjo që po të bëj, ëh? Ose libra, teatri nuk është i vjetruar fare, teatri është fringo i ri. Dhe të gjithë kemi dashuri për teatrin, për muzikën, për filmin, por edhe pse kanë lindur zhanera të tjerë muzikor përveç muzikës klasike, kjo nuk do të thotë që njerëzit nuk e dëgjojnë akoma muzikën klasike. E vërtetë. Kështu që edhe teatri do jetojë përjetësisht për aq kohë sa njeriu ka shpirt edhe emocione. Megjithatë, ti je një vajzë e re, shumë e talentuar edhe në fillimet e karrierës. 20 vjeçë në shtator. Po. Kështu ta e thënë. E faltea po. Ishe rrjetet sociale si një pikë të fortë për një aktor për të ecur përpara. Nuk po flasim vetëm në lidhje me teatrin, po ndoshta edhe si një formë për të promovuar, edhe tek forma alternative, pse jo. Ti përmendë Megi Pojanin, e cila është bërë e njohur përmes rrjeteve sociale dhe përmes më pas serialit Hostel Bajanabel. Po mendoj se rrjetet sociale janë një promovim shumë i mirë për të gjithë njerëzit që janë të aftë të bëjnë diçka ose kanë një talent të caktuar. Përmendim Justin Bieber që thjesht u bë i famshëm nga ca covera që bëri në YouTube. Kështu që mendoj se është një promovim shumë i mirë nëse di ta përdorësh. Dhe nëse ke dhe synime, po. Në kokë një plan të qartë se si ti do t'i përdorësh rrjetet sociale apo nuk do të jesh e fokusuar në to? Të mbaroj njërë shkollën, të marrë njërë ato mësimet e duara dhe të mësoj rrugën se si funksionon gjëja dhe pastaj sigurisht do t'i përdor dhe rrjetet sociale në të mirën time dhe të... Alda, e mendon ndonjëherë... Po, e mendon ndonjëherë që të marrësh pjesë në seriale që po bën shumë popullore, si kurse unë përmenda Hostelin, apo në filmat të cilat t'i japin një popularitet shumë të madh, si kurse ka qënë filmi Dygisht Mjalt, apo filmi... Tropoja. I love Tropoja. E kam menduar, në fakt unë kam marrë pjesë tek një film këto kote fundi, do me thëmë para diku 3-4 muaj, që është austro-shqiptar produksioni, është film horror, Vlora e ka titullin, edhe jam të kena e parë. Si e ka titullin? E kam prekur, Vlora, The Book of Vlora. Vlora? Po. Është horror? Po, është horror, është film horror të bëhet në Shqipëri. Interesante. Do të thotë që ty të pëlqen edhe kjo pjesë, pra po themi, nuk je e fokusuar vetëm tek teatri, pavarësisht që po vazhdon për regji teatri, do ta shihe si një alternativë shumë të mirë për të fituar popularitet edhe përmes produksioneve të tilla, po? Po, një sekret i vogël, para se të më pëlqente teatri, më ka pëlqyer shumë televizioni dhe filmi. Teatri ishte një dashuri që lindi pas televizionit. Do me thënë... Po, çfarë ndodhi me ëndrrën tënde për televizion? Dova që e doja. Si? Çfarë ndodhi për ëndrrën tënde me televizionin? Ka ngelur aty, nuk është se, domethënë njeriu mund të ketë shumë ëndra dhe gjatë kohës, gjatë jetës së tij ti plotësoj gjitha avash avash. Sa më të vegjël, sa më të vegjël jemi dhe aq më shumë ëndra kemi, sa më shumë rritemi dhe aq më shumë i zbejmë ëndrat tona. Kur jemi të vegjël themi duam të bëhemi doktor dhe astronaut, po dhe pizzajol. Për doktor duhet lexosh shumë dhe lë rrugës, ëh. Do bësh pizzajol. Mirë, Altea, na trego diçka në lidhje me projektet që ti pret të realizosh sa fërmi, dhe pse po pas karantinës edhe pse situata ka qenë pak disfavorizuse për ju aktorët. Po, është na ka prekur shumë, jo vetëm aktorët, po ka prekur të dohet nga fusha e sportit ose fushat e tjera. Përsa i përket projekteve, nuk ose duhet flas shumë, sepse është ajo gjë që kur i shpërndan shumë nuk bëhet. Ose ndodh diçka e keqe, por që kam një film me metrazh të shkurtër që do bëj super shumë buj se do ketë aktorët më të mirë në vend, që do kem fatin të jem dhe unë.
Mund të zbulojmë me një nga aktorët apo nuk na lejohet? Jo, nuk them dot gjë. Okay. Dhe ndoshta mund të jem së shpejti edhe në televizion. Ne ta urojmë me zemër se ti ke një buzëqeshje fantastike, një vajzë dhe thjeshtë edhe shumë e bukur, edhe vërtet që ekrani ka nevojë për figura si ty. Shumë faleminderit, ty të kam parë live dhe je akoma më e mirë. Faleminderit shumë. Një sekond, kur vin momenti që komplimenton dhe mua? As ku, kur? Si? Kur të të takoj live. Ah, okej, quhet. Mirë, Elte, shumë faleminderit. Do flasi për ty në ndonjë nga videot e saj në YouTube. Po, do flasi keq për mua. Altea, shumë faleminderit për bisedën, shumë faleminderit që ndave me ne dhe këtë pjesës jetës tënde gjatë periudhës së karantinës. Shpresoj që të kesh sukses edhe në YouTube dhe jo vetëm në teatr, sepse me atë do ta kesh padyshim duke studiuar dhe duke punuar fort. Falenderojmë shumë, je një yll i vërtetë edhe një ëngjël, je shumë e bukur edhe të urojmë shumë sukses edhe me kanalin tënd në YouTube. Të përshëndesim shumë. Faleminderit për ftesën.